Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni. Mirëmëngjes, Zoti Bashki. Mirëmëngjes. Jam një qytetare në Avlora. Po. Dhe kam dalë nga puna për një vitish. Si? Keni dalë nga puna? Kam dalë nga puna, kam punuar në psikiatri, kam një vit që kam dalë. Po, urdhroni. Dhe kam fituar gjyqin. Patë ndonarjes për drejtorisë, nga kanë edhe në Tiranë. Po. Dhe kanë ngjitur dokumentat aty. Tani unë jam 7 veta pa punë në shtëpi. Të paktën, të na vinë, të na japin ato lektët lajt dhe të rime se më kam prerë dhe dritat. Dhe do të thosha dhe diçka tjetër. Po, flisni. Në spitalin psikiatrik janë 2 mjeket që u kapën me rushtet. Dhe i kanë dhjerë fiksi, është rastit dytë. Dhe janë kësyrë në punë. Qytetarin më të thjesht nuk e marrin. Marrin ato që kanë lekë dhe që kanë njërë. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni shqetësimin tuaj. Kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rëndësishë zërit qytetarve. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një qytetar nga Shafmoli Fushori. Po, urdhroni. Unë kom posë gruën në punë 19 vjetë dhe për arsye nuk mund të kuptoj as vetë, e kanë hequr nga puna. Keni hapur proces gjyqësor? Nuk kom hapur proces gjyqësor, po duke thonë ajo të tëresha e shenë shtetësore, tha, shko se të futë në puna i që ka votuar. Nuk e di se problemi po e se di ku arrinë e ta di se për ka votuar një ju ose unë. Pra ju mendoni që është hequr nga puna politikisht? Po, politikisht unë jam vetë i tjetë asë njëri i s'kam punë. Kjo s'ka të bëjmë me politikën, por ju mendoni që është hequr për votimin, nga që ka votuar politikisht? Unë do të shkojnë me gjithë unë nuk jam ashtë ekspert. E dyta, ka fillu një gjo, unë edhe në vitin 97 i kam pagu me drejtat. Dhe ka fillu një punë që në mujnë vetër dhe janër, nuk e di se si e bankeshi, unë i kam pagu, pavërsisht, vjen një shumë më ramente, si për ujë si e të një teonë, që sa pagun për të në rritin, ka 2000 kilovat, nuk e di se si më të rrinë për shtet të njërës, qëtu me duke paguna, apo do t'i bimë që opatil që pagun, dhe i si së pagun, do të profitoj nga kje punë. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni nënvizimet tuaja dhe ju në telefonin ton të hapur ku vinë problematikat që qytetarët i quajnë të rëndësishme. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Flisni pra. Dhe represim dikë tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Po? Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Urdhroni, flisni. E, unë kom bërë problem dhe njerë. Po? Atë qeshtjen atë ku bashkohet Erzeni me Zeramikën, para jush. E ajo po nga tjeni të nërë, mu më vjenë shumë keqë se ajo po prishet një tokë shumë e madhe dhe shumë e mija. Jenë sheku i ka rru atë. Êshtë ajo toka ku jeni ju pronar, apo jo? Udo? Êshtë ajo toka ku jeni ju pronar? Po, ajo toko 7 didim e gjithë e komo, kurse o 3 didim, 35 didim ajo. Edhe e kom thonë me njerë, ta kom thonë, ne nuk dim që ku për plasmi, këm tjenë ministri, këm tjenë në koratjen bashki, në prefektur, manca qënime, në prefektur s'kom tje, prefektura ka probleme tjela. Po, prefektura ka shtabin e emergjensave që lidhen me përmbytjet. U këtëm datë që pasëtën, me gjitha ta unë ju falenderoj që ju sensibilizoni për një shqetsim që gjukoni të rëndësishë. Urdhroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Kisha për qështën e gjithë elektrike, që nga viti 2007 në vazhdim, penalizohna. Në vitin 2009, e kam aqese dhe 2013. Se penalizohen na për privatin e qizin, për hajdullin, që të penalizohen na. Qeveria të manë nga mirë 2013 dhe në vazhdim, që penalizohen për adosja shumë. Unë personalisht penalizohen 3 mujtë 2010. Kam libra se firmosme, të gjitha firmosme,
më thote përgjësi, të shko zivi mërkatarin, që ka pyjtja është që mërkatarin, më në kam një besë e firmosme. Qartë. Qartë, pra nuk është gjeni... Më shka të në që shumë. I në shumë të rëvëltuar, pa ne bëjnë thire ministrit, edhe të të rrida ne të mërë me këtë. Vazhdojmë biseda tona, urdroni. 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 Urdroni, ju lutem flisni. Urdroni, ju lutem flisni. Alo. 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 Po flisni. Mirë mëngjes. Ulni zërin e televizorit, zotëri, nëse doni që të vazhdojmë bisedën. Atëherë vazhdojmë me dikë tjetër që zbaton këto kushte teknike. Siç e shikoni, vështirësohen bisedat duke mos respektuar kushtet teknike të komunikimit me telefon. Urdroni. Mirë mëngjes. Jam një dëgjues nga Kasa Martanesh. Po? Po. Flisni pra. Të u pak zonë televizorin, falë. Kisha diçka. Unë do të folë për pak për një përshëndetje japë Sami Tahirit, për arsye se o të bëjë një punë si që takon me si që një fjallë nga to punishtet e drogës, nga ti përthush o të ishduk. Sepse bon Shqipria, një gja e dyta. Këto dhe të ma një përgjësi të gjitha këto si pa dëtuën dhe rogja, në popë, jo dhe rogja, të gjitha këto fabrika, uzina, qaj kanë qenë një fjallë si janë prish, ku të ma përgjësi, ku të t'i japë në gëri, ti popëli, si e bon fukara, dhe unë si përfërë sot të, edhe unë, si gjithë popëli shqiptarë fukarajëm, si ka mënsi, si ka mësi në ku këmëset në përme në enda, këto si nuk jenë të zëtë, që nuk bënë të rejtje, në gjashtë do lojë parti i shofta ja, dash partia socialiste, dash partia demokratike, ne në du një parti, shofë ku shofta ja, një parti si që e për fukarat. Dhe të tapin dhe gëri, të gjithë fatta sa të dëmë për parlamenta i dëmbimi, të gjithë fatta si kanë shkelë ligjët e shtetit, që të gjithë para përgjësisë. Qartë, pra dhe të përgjeshmëri dhe vështrim të qytetarët e thjeshtë është të shqetësimi juaj për politikën. Urdroni. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, urdroni. Kjo që të kapa se përbëj një muaj që përgjeshmëri. Flisni të një, publiku ju dëgjon. Jema jo zonja që ka folur dhe ilim për para nga Moglica, që jam e pa punë dhe nafti kurtizuar, kam 35 vite punë, dhe jam hedhur në rrugë nga bashkia e madhe Mali, që ashtu e shkjo. Thotë që shkurtim vendi punës, ku kryetarit, po nuk që nësha kjo e vërteta, që në kam shkarkuar politikisht. Sepse, se? Në 2011 kanë rënë shtirit, ka fituar e tjasa në Moglit. Dhe rezultat që ju bashkema dhe Malit është fituar nga dy persona. Dhe këta dy persona janë Agron Masaku dhe Qliri Mëllajmeri. Këta kanë dikuar shumë në emrin tim. Sepse unë pas kanë votuar për të tjasa. Vota ime pas ta kënë transparente, po nuk është kjo e vërteta. Ne dhe kemi një liqë. Jemi persona me aftit kufizua. Dhe në liqë thuet, 25 persona njëmë aftit kufizua. Por, gjithim të opë që nuk letën ligjet për ne personat. Po, mërët me Agron Matraku me Qlirin Bolajmeri. Agron Matraku ka patur 4 mandate në Moglit, në 96-2010. Qa të qërbë një neti, për një dhe një përkurtimore, kjo në gjelë, një tjetër për të tri. Pra ju mendoni që ju kanë larguar vetëm për arsyet se përse keni votuar? Arsye politike sepse vota ime pas ka qenë transparente në përto temët e Moglitë, zoti Bashkim. Po nuk është e vërtet që e shkurtuar vendi punës si që është të zyrtarisht? Jo, nuk është e vërtet shkurtim vendi punës, ose zotria është ndikuar nga dy persona. Po mirë, nga niseni që thoni nuk është e vërtet shkurtimi vendit punës? Ka ardhur dikush tjetër që punon? Po, kam vatur sekretari Bashkisë Malit dhe nja 2-3 herë më ka pritur shumë mirë dhe edhe para fundit më ka të mështu. Zonjën ta, mam ka ardhur një fletë nga fshati juajta dhe aty nuk është e mëriota. Dhe unë kam vërë në fund atë më ka fillë partia ta. Kujtare partia ka që të shqiri mëllaj meri. Qartë, qartë edhe shqesimi juaj, për nuk më përgjigjet, a jeni zëvëndsuar ju në atë vëndpune, apo është shkurtuar a i vëndpune? Aty, për moment, në njësin administrative e Moglit janë gjashtë punonjës, janë gjashtë burra. Tre për e tyre janë kujtare partia dhe tre për e tyre zotin janë me të mesme. Unë kam 35 vite punë, jetoj e vetëne jam me reumatizëm. Ta shi, letezoj ligjet, zoti bashki, a ju gëzim atje në bashki, dhe të pyesi vetën se ka mandatin e 5 natë karike, dhe të thotë, për kë kam ardhur këtu? Qartë, qartë dhe shqetësimi juaj janë hallet e qytetarve që vinë këtu në emisionin tonë në fillimin e një dite dhe një javë të re. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes.
Mëngjes. Urdroni, flisni pra. Unë kam pasur, kam një qarim, kam pasur burin në internim për politike. Po? Ta shti, kur ka dalë në pension dhe merë 38.000 lekë të vjetra. Si ka mundësi ka shpak? Disa shokë të tja që kanë dalë prapë në pension, marrin nga 70.000 lekë. Si ishtë kjo punë, këshu ku ta kërkojnë lekët? Ju duhet pjusni të sigurimet shëqërore se si është matur dhe me qëko eficient ka dalë kjo shifër. Atjetë ju apë një përgjigje konkrete se si është bërë matja. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Ju lutem, flisni. Po, flisni. Flisni, zotëri. Po? Kur i bashkim të jeni? Mirë, po, flisni. Po, një këto shqetsimin që ngrinë a njënjë të që vejtarë të anë, po, si ka mështë të gjithë? Si thua ti, dy gjënjë? Jo, po, kishe pyte si të vetarë i një vjetë. I këto vinë mendime të tua, ju si e gjukonit, këto realitete e në përbalë publikot. Zoti bashkim kishe mendim kështë unë, të sajtë të. Po? Ti vafë janë të gjithajnë hajnë kërë famë në shqiptarë. Vetëm unë li pak zërin e televizori që keni pranë, ju lutem, se nuk dy gjojni mirë kështu. Halo. Po, flisni të një. Po, vësaj përket, vësaj më vunë, janë shumë shumë në datëm, më zoti bashkim. Ju lutem qartësoni pak zërin, mbari mirë telefonin, nuk dy gjojni mirë. Po, i gjojnë janë që... Dhe vajnë të gjonë hëmë për njërën e poblë të onë. Së mora vesh asë një fjallë. Nuk mora vesh asë një fjallë. Për dë gjojmë dikë tjetër që teknikisht funksionon mirë zëri ti në telefon. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Flisni ju lutem. Represim dikë tjetër. Mirë mëngjes. Mëngjes, zoti bashkim. Urdroni. Qasim nga Tropoja. Nga Tropoja, urdroni. Isha me foli si për këtë politikën. Kër ishte Saliu në pushtet, ta jemi ekonomia me kushishme pas Gjermonis, edhe kemë të ardhërat në dhaja kështë në madhe. Ikua ja. Kër erdi edhe Rama tani, ta në Amerika o ziku ishtë në Gjermoni, kemi punë bolë, po s'kemi punë të orë. Kemi punë, po s'kemi punë të orë. Edhe, që është kjo, mua dhe, mua bërë dhe. Si gjykon jo? Nuk ka pasur të drejtë që të thotë nuk kemi specialist? Punë të orë të specializuar? Po, edhe nuk ka, po, edhe ka specializuar shumë, se i kim pojna, se të stupit, po, po, edhe ka. Pra ju gjykoni që realiteti është ndryshe? Po, s'ke ndryshe, po ku ka punë, po s'ka punë asë kundë. Asi loj punë s'ka më bërë, dhe të janë 5.000 për dhamë punë, 3.000 dhamë, 300 njërës e ishe ka marruën për punë. Si është situata e punësimit në Tropoj, në qovë se keri një informacion për këtë gjë? Kështë, të vetëm kur ka kështenja, ka të punë, bledhën kështenja njërësit, bërë njëtër edhe aqë, rrinë, gjithë dimërin. Po, dhe unë ju falenderoj që silë një këtu realitetin që perceptoni. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Jo. Urdroni, ju lutem, flisni. Po, një si se katra? Po. Ne ju platë nga Paskuqani. Nga Paskuqani, shfar problemi vjen nga Paskuqani? Problemi kemi u bërë që nga viteri e tëri në sot. Bashkia ka bërë një sulm ndaj rrugëve të Pakistanit, ndaj mureve të Pakistanit, mureve avlijat. Që ka bërë? I ka shkatru gjithë muret e avlijës. I ka shëmër muret e avlijëve, po? Dhe si përfundim, ne si banorë, kemi kërku njëherë hapni kanalet, sepse po mbitet zagonisht me gjithë investimit që janë bërë, ta shkaj gjithë, asë një investim nuk është të shkajtë në të zorë. Rrugët janë shkatru totalisht,
kanalet janë bllokuar totalisht, ata kërkojnë të ndërtojnë avdhijat e banorëve. Ne me gjitha të, i ke shkatru, i kemi pastruar vetë dhe për ingrem vretë për sëri atje ku thonë, por kanalet dhe rrugët për sëri po shkatruen, që kërkojnë të ndërtojnë avdhijat, ndërto rrugët më. Është një investim total pa ide, pa logik, pa bas, pa arkitekt, pa studiohin, veç rëmpallë që herë pare, raporto pare, investimi nuk shkon në vendin e duhur. Qartë. Jemi në katastrofë me këtë lloj formë investimi me këtë formë qeverisje. Qartë. Nuk e di se ku do shkojmë ne shqiptarët. Po unë ju falenderoj dhe juve që sillni shqetësimin e komunitetit tuaj. Qytetarët ndjehen të prektisur në Paskuqan, ku nuk po bëjnë investime, thot banori kësaj zone. Urdhroni. Mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Mirëmëngjes. Vetëm një fjalë kisha në lidhje me Moskodra Marrën. Po, urdhroni. Në lidhje vetëm me popullin. Sa kohë që i themi let, ky popull do futet në kategorinë e paktisë, domethënë, vjen keq që e them, mas famës lutem. Jo, nuk e mbyll po. Po pse mendoni kaq keq për këtë gjë? Popull komunist në gjenë mirë për ne, punë i ramë shka me kënë i hilën, dhe këtë duhet të tjenë sigur gjithë, po dhe këtë nuk bëhet madhe, më fanë. Maje men dhe do të kujtojnë shumë kohë më vonë, me këtë popull e meritan plëtsisht këtë dhej përbërësit, këtë dhej legjanit, këtë dhej ordinerit, si shë shërama me kompani, shnetë. Vazhdojmë të shfrizojmë minutat për të tjere. Urdhroni. Urdhroni ju lutem, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkë. Po? Si u këtive? Mirë, urdhroni, flisni. Po e kam një kështu, jo për... Flisni pra. Shkon, për shenë, nga ura bajkurore, dhe shkon në Roskovec, hajtë me 1500 lek. Si shpegot, jo? Si, se mora vesh, shfarë kështë për shpynë e biletës? Po, asë nuk shikon në fare do Ministri Transporti, qasë një... Pra duhet një kontrol dhe një vendosje standardi për biletat, thonë jo, po. Po, po. Unë ju falenderoj që silni në mënyrën tuaj shqetësimin që keni. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Do flisni apo jo? Alo? Flisni pra. Zotri, do flisni apo jo? Mos dëgjoni vetëm në televizor, se si që shikoni, po ngatroheni pa filluar të flisni. Tare paresim dikë tjetër që nuk ngatrohet. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë një zëri në televizor i zotri, ju lutem. Është i kërkes teknike, nuk është i kapriqe kjo. Mirëmëngjes nga Vlora, flasim. Po, dhe shfar problemi të sjellim? Problemi bashkime është për të abitur një... Po të kesh kaluar këte nga lorat këte në rrugën që në yrje të autostratës, që bërë kjo 2 km e ca, është një rrugën këta e autostratës për masa, është një këtesa të gjithë për të apërëmi në vëllë. Gjullutem, ma dhimi në telefonin, zotri, të gjojnë i keqë këshu. Cili është problemi, cili është shqetsimi juaj, dhe njerë, gjullutem. Ju lutem flisni. Ne, më dëgjon, futemi në Florë. Po. Është të habitu një që të kesh kryeministër shtetin edhe kalem Florë në Mëshirë të Fatit është për të habitur. Pse mendoni që Florë është lënë në Mëshirë të Fatit? Nga niseni? Po, nga niseni. E para ka një projekt për një lugumari që thotë, a i fletë shumë për të lugumari. Po, është një projekt i përfolur shumë, po. Nuk i duhet Vlorës për momentin Lugumarja, është mendimi i shumë qytetarëve, kur infrastrukturën po tyshë për rrugët e qytetit të Vlorës, beso se edhe tankët që ka patur ish diktatori, edhe ato do ishën prishu, jo makinat e vogla. Pra ju mendoni që prioritare janë rrugët brënda qytetit të Vlorës, po? Është normala ju, do dali qytetari nga shpirkudore, do beshë qytetit e Lugumarja duhet këtë qartë, duhet këtë qizmën me vese. Po, qartë. Normal, edhe ajo projekt duhet e kalim e kosë, por normal e të kure ke shpin të ndër të shkatruar, kështë duhet o rrugë për parë, të ke shpin të shkatruar. Qartë, qartë. Një rrugë, futesh rrugës së plajit të vjetër, bashkim
po të vish, do të kesh tank me vete, pute, unë abite një gjithë këtë popull, që është në të zonë, qëna shpim gjika, ku ka qenë kryetar, edhe këtë tjetëri, do veshim qizma, do bëjmë këte, vetë vini njeri nga televizion të njusë, se ka të kushdo që ofë, si nuk bëjt propagandë për pra të rrugë një që të vish të shojsh bashkë me shka 4 ure. Po i ki makina, po api rrugë nga deti, po edhe në kumë api rrugë të kina në zeti makina. Po zotin e se tërkët popull këte dhe nuk ngrijet njeri, unë abitën, unë s'ka ma ki përve dhe time, po them që kur kaloj atje, them, më këtë popull s'po e që. Qartë. Po unë ju falenderoj që silni shqetësimin për rrugët e Vlorës, për rrugët brënda për brënda qytetit. Urdroni. Alo. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Po? Jam, alo. Urdroni, flisni. Jam një qytetar nga Shkodra. Nga Shkodra, çfarë problemi do sillim, pasi t'ulni zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë. Kuptoj, në rregull. Apo ju lutem tani mos ta vëmë të mërzitshëm emisionin me këto gjëra. Besoj se e dini këtë gjë. Jam, po. Listi. Jam një përndjekur politik. Po. Kam kërkuar të takoj me ministrin e drejtësisë. Po. Vetëm një takim takoj. Mundësisht nëpërmjet emisionit tuaj. Po, ne nuk kemi. Ne nuk sigurojmë dot takime të këtij lloji. Ne atje ka një zyrë në ministri që përcakton agjendën e ministrit. Kuptoj zotëni, vetëm unë kam një armiqësi aty të vjetër, edhe të gjitha letrat, të gjitha kërkesat që bajun për ministrin këta më janë lojnë. Po në qovë se do të atakonit, për çfarë problemi do të atakonit? Unë kam një problem të pushkatimit të babstem, që ka studiu me Enver Hoxhën. Ashtë pushkatu politikisht, mirë, por motivi gjyqësor e ka vu pak a shumë ordiner, që nuk është e vërtet. Për atë kërkoj të takohen me zotin ministrët i skjaroj këta punë. Mund fiks, mund son ju ju lutëm. Nuk e kemi këtë kompetencë, ne. E ka zyra e pranë ministrisë këtë kompetencë. Si të qoftë, ne mund të përcjellim në përmjet zyrës së shtypit, në përmjet zyrave të ministrisë, këtë shqetësimin tuaj. Por kompetencë për të agendën e ministrit nuk e kanë gazetarët. Urdroni. Mirë mëngjes, zoti Bashkim. Mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Flisni. Është larguar qytetari, por si do qoftë, do të shfrizojmë dhe këto minuta që kemi për ditën e sotme për zërin qytetar. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, më në gjithë se e përse dhe bërshim. Po? Nga Tropoja, flasë. Nga Tropoja, urdroni. Unë kom përshkypin, se shqiptarët jemi një fara ma keqë që ekziston në botë. Pse mërë, pse ka që keqë për në? Unë e ofëm juve. Shqiptarët, edhe në Kosovë, po edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, janë në greva se kur ata qenë që në ngapën një copë mishë për pushtet. Dhe jemi të gjithë të po asë i vlerë për mëndimin tim. Pra, ju thoni që mardhënë e jërë me pushtetin është një mardhënë e jo e denjë? Kështu bëjnë shqiptarët në Maqedoni. Këtu në Shqipëri, për pushtet. Këtu në Kosovë. Ja, kemi rastë president në Kosovë që zhjohë nga sërë. Pra, kam përstipë dhe këtë tjetën, sepse egziston që këtu dhe të kjo të tratë ti, si në Kosovë, si në Maqedoni, si përgëzaj shqiptarët gjithë përnë Maqedoni, ata janë më opozicionalë. Po pëse me ndoni që kemi kaqë të këshinë? Po, me ndoni që pëse këtu janë e shojmë, në Shqipëri luftë për pushtet, për të vjetë. Në Kosovë luftë për pushtet, për të vjetë. Ma dje, me ndimim, atje, kërë të tratë ti, komëtarë. Ashtë rasti i fresht, prezidentë që u zhjodhë në Kosovë, a ju zhjodhë vetëm nga sepë, gjina shqiptarë. Një prezidentë të zhjodhët mes të armët, mes të gazët dhe sëllës, mes të protestave, taj nuk është prezidentë i ati komi, aso ati shteti, ku të qëtë tjene. Kjo është në dhimi jemë. Po, edhe unë falenderoj që sili mendimin tuaj në emisionin të hapër për të gjitha mendimet. Kemi dhe një minut ko për një telefonat të shkurtër të fundit. Urdroni. Urdroni, ju lutëm. Tëre, ndërpresim këtu bisedat për ditën e sotme për të dhënë informacioneve të tjera.